Mëngjesi, mirë mëngjesi. Nuk kam shka me folë ose me komentu ma shumë, se faktet kur shihen, nuk ki shka me folë as me spjegu. Që e dash koka. Oh, që ja u kthej përgjigjën atyre negativa. E Zoti të rujt. E pisi jam. E të rujt Zoti. Kinqi ka pjellë, do më thonë. Kinqi e ka bo kinqin. E më man. U, mashkull koka, mashallah i kuft. Që se, Vikdoshani ka vite se s'ka pas. Ka konë është 50 vjetë, 100 vjetë se s'ka pas. Qështu, me qitë larën e bardhë dhe veshin, ku ka piken. Kështu si Zot të ruje. Që bisht një këputa me lastik pro. Pro më li. Hajde. Hajde të rujtë Allah. Që sa ka bo kingjin. Të rujtë. Kingji ka bo kingjin.